Një eklipsi plot I diellit zhyti ditën e djeshme në errësirë një pjesë të Amerikës së Veriut. Miliona spektatorë në të gjithë ShBA-n, Meksikën dhe Kanadan kapën një paraqitje të shkurtër të ngjarjes së radhë. Miliona njerëz span për 4 minuta e gjysmë eklipsin në Amerikën e Veriut, falë qiellit të pastër. Të pasionuarit pas këtyre fenomeneve të ralla u mblodhën në sheshet kryesore duke përfshirë ato të Times Square në New York për të parë eklipsin diellor. Evente të shumta për të parë eklipsin u organizuan nëpër bare, stadiume, panajire dhe parqe përgjatë rrugës ku do të shihej eklipsi diellor. Eklipsi nisi në paqësor dhe hija kaloi mbi veriun e Meksikës, në ShBA nga Teksasi në drejtim të verilindjes drejt në Maine, duke prekur edhe juglindjen e Kanadasë dhe përfundoi në Atlantikun Verior. Eklipsi fundit në ShBA është parë në vitin 2017. Këtë herë eklipsi nuk mund të shihej nga Europa, vetëm në disa skaje perëndimore të kontinentit, si në disa pjesë të Portugalisë, Irlandës dhe Britanisë së Madhe, si dhe Islandës, ishte njoftuar një eklipsi pjesëshëm. Eklipsi plot I diellit ndodh kur hëna kalon në mes diellit dhe tokës, duke bllokuar plotësisht pamjen e diellit. Në këtë rast, qielli errësohet për një moment, derisa hëna të kaloj diellin.